Qfar të presim pasi ta kemi marrë vaksinën kundër COVID-19? Marja vaksinës do t'ju ndihmoj të mos infektoheni me COVID-19. Pasi të jeni vaksinuar, mund t'i keni disa efekte anësore të cilat janë shenja të zakonshme që trupi juaj po kryon mbrojtje nga COVID-19. Efektet më të shpeshta anësore përfshin dhimbje, të dridhura, djersitje, lodhje, ethe, kokdhëmbje. Këto efekte anësore mund të ndikojnë në aktivitetet tuaja të përditshme dhe mund t'ju bëjnë të ndiheni sikur jeni me grip, por ato duhet të largohen brenda pak ditësh. Nëse ndjeni dhimbje apo shqetësime nga ethet, bisedoni me mjekun tuaj familjar për marrjen e ndonjë ilaçi për trajtimin e simptomave. Telefononi më njëherë mjekun tuaj nëse përjetoni ndonjë nga këto simptoma: vështërsi në frymarrje, ëndje të fytyrës apo fytit, shpejtim të rrahjeve të zemrës, plokshti apo marramendje. Pas dozës së parë, mbajeni në mend se duhet ta merrni edhe dozën e dytë. Mbani mask kur jeni në publik. Mbani distancë nga të tjerët dhe pastroni duart sa më shpesh.